Pa dyshim, është një humbje e madhe dhe dhimbje e madhe. Jo vetëm për familjen, sepse Rametliu nuk ishte vetëm i familjes së tij. A ishte i të gjithë besimtarëve të Tetovës, Maqedonisë dhe më gjërë. Ishte personalitet i muftinisë së Tetovës. Ishte shtyllë e bashkisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Për këtë shkak, ne si pjesëtar të islamit, në këto momente jemi të vetëdijshëm se jeta fillon dhe mbaron me caktimin e Allahut fuqiplot. Dhe ne kemi vetëm një përgjigje, një gjevap. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne jemi të Allahut dhe tek Allahut të gjithë të kthehemi. Haxhi Haki Efendi Agushi tër jetën i akushtoj islamit, i akushtoj edukimit të popullit ton, i akushtoj arsimit, i akushtoj shpjegimit të fjalve të Allahut fuqiplot. Andaj lirish mund themi se Haxhi Haki Efendi Agushi tër jetën e vendosi në shërbim të Zotit, në shërbim të islam, në shërbim të popullit, kombit dhe vatanit. Dhe për këtë nuk ishte e rastit që ulemat islam të këti nën qili gjithmon i jepshin detyra dhe përgjegjësi të mëdha në jetën e ti. Sepse kishte menquri, kishte guxim, ishte i paluhatshëm në realizimin e detyrave që ja jepte vendi dhe koha. Bashkia fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut i dha një funksion jashtëzakonisht të rëndësishëm. Kryetar i kuvendit të bashkisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, të cilin e kreu me suksesin më të madh në dy mandatet e tij, dhe la gjurma të pashlyeshme të një rrugtimi të shëndosh të bashkisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë. Haxhi Haki Efendi Agushi ishte ai që dha kontributin e madh në rrugtimin e muftinisë së bashkisë islame të Tetovës, duke qenë jo vetëm vajz, khatib, imam, por edhe antar i muftinisë së bashkisë fetare islame. Ai nuk i mjaftoi i gjithë ky aktivitet. Ai deshte të ngelë edhe më tutje i gjallë me veprat e tija. Ai shkolloi familjen e tij në sfera të ndryshme për të treguar një herë për gjithmonë se Islami është fe e dijes, e shkencës, është e kulturës, është e artit, është e humanitetit, është e sinqeritetit e kështu me radhë. Dhe vërtet sot jemi krenar që ai pas veti la një ekspert të islamit, që sot është profesor në fakultetin e shkencave islame, por është edhe prodekan i fakultetit të shkencave islame në Shkup. Bëhet fjalë për profesor doktor Muas Efendi Agushin. E di se në ditët e para ishte shumë i lumtur, shumë i gëzuar, dhe ma merë mendja se me bindje të plotë, me dashurit madhe ja ka dorzuar shpirtin Allahut Gjelleshanu huve Gjelle Gjelalu, sepse vërtet jetoj në mënyrë dynjitoze. Vlezër të dash, miq e dashamir të ndëruar, me siguri se sa do që të flasim për Rahmetliu, vërtet nuk do të flasim aqë sa e meriton, por më smiri e ka definuar Allahu fuqiplot, i cili në Kur'anin famlart për këta njerëz thot: Bismillahirrahmanirrahim, ja ejjetuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbike radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. O ti shpirti mbushur me iman të paluhatshëm,
ktheu te Zoti yt i lumtur i gëzuar, kthehu në mesin e robërve të mi të mirë, dhe kthehu në xhenetin tim, shfrytëzo xhenetin tim. Allahu ja bëft mi nasip xhenetul firdeus. Vëllezër të dashur, miq e musafir të nderuar, e jona është që vërtet të na dhimbset, vërtet është një humbje e madhe, por e dim se rahmetliun Allahu fuqiplot e mori në mshirën e ti të pakufishme. E jona është që të bëjmë dua e në veçanti ta marim model të jetës son, që vërtet të vazhdoj veprimtaria e ti në mesin e besimtarve. Më lejoni që në emër të bashkisë fetare islam në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në emër të të gjitha organeve të saj, në emër të të gjitha institucioneve fetaro-arsimore, në emër të të gjithë muftive dhe muftinive të bashkisë fetare islam, në emër të të gjithë ulemave islam, në emër të të gjithë besimtarë, si dhe në emrin tim personal, familjes ti shprehim gushllimet tona të thella, me lutje që të pajtohen me caktimin e Allahut fuqiplot dhe të kenë durim të paluhatshëm. Njëherë shfrytëzojnë nga rasti që të gjithë ju, vëllezër të dashur, miq e musafir të nderuar, në këtë situatë jashtëzakonshme që nuk e kursyet as kohën as mundin për ta përcjellë për në botën tjetër rahmetliun Haxhi Haki Efendi Agushin, Allahu fuqiplot që shpërblej me shpërblimet e tija të pakufishme. Allahu xhennetin familjes durimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.